Se edhe ne njerëz jemi në fund fundit. S'kemi më lek për O natën. profesor. Nestajacionin e juna. Po mediton. Po. Shpejt gabimin e këptova. Po, po, në këngën e Mirelës. dhe ju U, e Mirela, nisa në autobus. Për ta prishur. Oro, O, jo. o, prove. Super fix O, fare. prove, ma fal, ndjes për shqetësimin. Mirë mbrema. Mirë mbrëma, profesor. Mirë Po mbrëma. hartojmë kushtetuesen e re. Edhe jemi shumë të zënë. Ah, duket, duket. Po Edhe, frymëzohesh. edhe unë po mendoj jam ca ligje, Aha. edhe po ja thosh jam sekretarit për sekretet, A ishte ligje për autobuzet. për- edhe për ai këto. po e shkruan për ligji për transportin publik. Transportin. Për Edhe transportin. po. Po e shkruan sekretari, ë? sekretari për sekretet Po dyshi vetëm vertikalisht, shkruan po, që e ka emrin Abedin. Ah, Betim, po. Shkurt i thrasën dine, kur qe në Greqi emrin e kishte, qysh e kish një emër? Dionis. Dhionis, se ata se theshnin dot në Greqi, edhe i tha, afendi koj, unë të të ndroj, tha. Që i tha s'ma ndron dot, a i tha unë do të thras Dhionis, tha ose ik nga puna, mirë i tha, që Dhionis i tha. E sikur nga puna, po. Edhe nuk iku nga puna, edhe që pasaj aplikoj edhe për dokumenta, i dolën direkt brenda 10 vitëve. E po të paktën, Direkt, direkt i pas skandal, shumë mirë. Brenda 10 vjetëve. e po të paktën që ka i ndershëm e ka me djesën e ballit, jo si këta politikanët e tjerë. Që është me djesën e ballit, që punon, ka erdhur këtu e mban vetëm sekrete. Po duket ja vetëm shkruan gjithë. Sekrete që as unë nuk i di. Çfarë po shkruani? Po Apo çfarë shkruan ai? Janë sekret, se është sekretari sekrete. A, s'do na tregon një sekreto. Ne nuk ndoshta jemi Na si pa... fal, profesor. Po, Como Napoli, si ta ve? na shti komua me Fabrigasin, ka bërë ekip të mirë. Të mire. Po, Po mirë, Napoli, E 2 deri në 3 gola. dy deri, jo se Napoli Kontja nuk bën shumë gola, bën lojë Po, po, ne po mbrojtëse. them 2 deri në 3 gola maksimum, po i bën 0 1. 0 deri në 2-3 gola. U, prandaj që kanë sekrete, që kanë baste të sigurta. Bën- Ne, Se nga këto- jo, nuk e, ne i hedhëm bastet jashtë, nuk lozëm këtu, se këtu janë të jashtë ligjshme. Po, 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 tjetër i normal, pas- normal. Në në internet i hidhnin. Ne jemi ndryshe, Po. ne nuk jemi si këta shqiptarët e mi. Si si kush? I keni parë vetë me sy tuaj, Juventus, Hellas Verona, si ta ve, profesor? fiton Juventusi njësh në kokë, Në kokë? në kokë. Në kokë. Nashi, E, Ne nuk jemi si këta, ishe ne profesor. nuk jemi si këta, Si kush si këta partitë e tjera që po hanë si qenë me njëri tjetrin. Po, ka plas I luftë keni brendshme. parë? Po, për zotin. po. Mund ta rregulloni pak, jo si qenë se jemi në televizor. Po hahen si macet. Ah, ah, mirë, mirë, mirë. Vere dhe Catanzaro në 7 plus. Dakor. Mirë. Ahere, Sa sualua? Sassuolo E, me Milano. është e ren. E ren? E ren, e mbaruar. Po, e, kush është? Ahere, Nuk jeni si këta. Spiropali me Ramën e pat shumë mirë shqiptarët e mi qysh u zun. Po, Ajo i thoshte Skinderbe, tani i thot me hiq po deshe. po na shi thot më hiq po deshe. Po. Ajo e heq, edhe ata ziren. Po, Po ashu u zu edhe tiku me avokatin e popullit. e, po, dhe fix, dhe ata u hangre. Po, për- për ashtu- dajën. Me Shabani, po. Po ashu u zu edhe qy Salianji me Salin. Po, dhe ata, dhe E ata. të tërë u zun, vetëm ne s'jemi zen. A, ju shkoni mirë me njëri tjetrin, Po s'keni ne shumë kemi përçarje. ne kemi demokraci, shh, pusho. Ne kemi demokraci brenda partisë. Po, duket, duket. Ne ju a dëgjojmë fjalën të tërëve. Po. Jemi të tërë një lloj, po pusho, pusho. Jemi të tërë një lloj. A, shumë mirë. Hë, Intrin. Intrin? po fiton, un jam tifos. Me Intrin? Me Intrin e ndjek çdo natë. Do... Çdo natë, Po. s'ka nesër çdo natë, po nesër. Nese, do vazhdoj me... Pra, siç po ju E thoshja, pra, ha. shqiptarët e mi, shumë shpejt ne do i rrëzojmë të tërë këta, se ne kemi demokraci, nuk kemi asnjë problem, ne jemi njësh. Edhe ju- neve, profesor, kemi problemet tona, që është e vërteta. Ashtu? E. Del për jashtë. Ma të zvendësoni këtë sekretarin e sekreteve me një sekretar tjetër. Po ju E, sigur po, s'kishte Këtë shumë. therres. Ë? Këtë therres. Të rritë rakun, të hyj shpejt. Raku të vi brenda. E, o profe, po tani dhe ju se pranoni mendimin ndryshe, ai çfarë tha? Po ishte mendim ndryshe, ndryshe, nuk ishte mendim ndryshe tamam. Ai ishte me dy ndryshe, jo, me një. Zoti Po profesor, Po rak. Fluturak, mirë se erdhe. si e ka Gjithë profesor. Uturak. Fluturak? Jo, re, jo. Mirë. Në partinë tonë çdo gjë ecën më së miri. Ja, ky është sekretar. Pi. Fiks. Fluturaku është një nga aktivistët Ja, tanë të parë. Fluturaku. Aha. Edhe ky është ajt puçik profesori. Po. Ahere. Shumë shpejt shqiptarët e mi, Po. ne do marrim pushtetin, e do ham mishi legu, Ah, dhe me kështu, Me me, molto. me salcë kosi, Me të tërë, pi. me të tëra, e do kërnaqemi. Po, Po të marrësh profesor, me mendimin tim se i bën nëse në shtëpi. E ke për të marrë një nga ato kosu grek, se merr një çik bërsilok. Edhe atë e bën me copa copa të vogla. Me nenexhik. E bën. Po, profesor, po diskutonim kushtetutën ne. Çfarë është kjo tani? Po, kushtetutja A jo pra, do mos i jetë ka tema. kushtetute ta mem jo si e këtyre. Po, si ta mem për Se shembull? këta duan vetëm të vjedhën. Po jo. Ne nuk dum të vjedhim. Ne qa na japin vetë, vetëm lekët hidhen tokë. O zot. Të tjerat i ka orkestra. Po normalisht, sepse në qoftë se Ai dikush ka merë të mishi Si mbas shilegut ti. kushtetutës të nenit dikush, e ke parasysh që dikush në qoftë se ti jep dikush lek, e ke parasysh mos i merr në qoftë se ti jep vet, pastaj i merr dhe si jep. Je shumë i qartë. Shumë i qartë. Pra si që pas shqiptarët e mi, Sekretari, o zot. Ah. ne shumë shpejt do të vim në pushtet. Po. Pi.